Ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike këtu në ABC News. Mbrëmja e sotme do të jetë fokusuar në një çështje e cila ka ngjallur mjaft debat. Bëhet fjalë për ndërprerjen e ndihmës ekonomike për të paktën 20.000 familje në vendin tonë. Debatet shumëta ka patur edhe në seancën plenare të së njëjtës në parlament për këtë çështje. Denoncime nga familje që jetojnë në varfëri të tejskajshme janë përcjellë sigurisht në kronika televizive, por edhe në shtypin e shkruar. Ndërkohë data 15 mars do të nxjerrë përpara foltores së parlamentit kryeministrin e vendit Edi Rama në një mocion debati pikërisht për këtë çështje, mocion debati i kërkuar nga Partia Demokratike dhe i miratuar një ditë më parë nga konferenca e kryetarëve. Mirë, ju njoh pa më bërkohë me panelin e të ftuarve për mbrëmjen e sotme, duke nisur me zonjën Merita Xhafaj, drejtoresha e përgjithshme e politikave në Ministrinë e Shëndetësisë dhe çështjeve sociale. Mirëmbrëma, mirë se vini, zonja Xhafaj, kënaqësi t'ju kemi në studio. Për të vijuar me zonjën Oriola Pampuri, deputete e Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se vini, zonja Pampuri. Për të vazhduar me zotin Dorian Teliti, është këshilltar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma Teliti, mirë se vini. Po, zonja Spahiu, deputetja e Partisë Socialiste, sapo na është bashkuar ndërkohë në studio. T'japim kohë sa të akomodot. Mirëmbrëma, mirë se vini zonja Spahiu. Mirë, do doja ta nisja me zonjën Xhafaj në fakt, meqense është edhe teknicienja, le të themi, e kësaj çështje, duke patur në përduar sigurisht gjithë reformën që është bërë për skemën e ndihmës ekonomike, por sigurisht edhe gjithë ato çfarë parashikon ligji. Në fakt, çfarë ka ndodhur zonja Xhafaj? Pse u mor vendimi për shkurtimin e ndihmës ekonomike për këto familje? Dhe është e përhershme? Unë ju falenderoj që jam sonte këtu bashkë me ju. Do doja ta filloja me një urim për të dyja zonja deputete që janë këtu dhe që janë zgjedhur anëtare të nën komisionit parlamentar për barazin gjinore dhe dhunën në familje. Është vërtet një kënaqësi dhe besoj që kjo do reflektohet për shkak se unë mbuloj edhe barazin gjinore brenda Ministrisë Shëndetësisë edhe Mbrojtjes Sociale. Që do të do kemi një motiv më shumë për t'ju thirrur në temat e ardhshme. Një motiv më shumë për t'u takuar, por edhe për të bashkëpunuar edhe në të ardhmen. Dhe natyrisht ky është një moment që mund të ndajmë bashkë jo vetëm problematikat, por edhe atë çfarë sjell reforma e ndihmës ekonomike. Unë do doja të flisja pak për kronologjinë e saj, ka qenë që herët, nga viti 2008 deri në vitin 2012, një studim i Bankës Botërore, i cili mori në vazhdimsi për vitet të tëra nivelin e varfërisë në vendin tonë, dhe realisht doli me propozimin dhe me konkluzionin që është e nevojshme që të bëhet një reformë në drejtim të ndihmës ekonomike me qëllim shënjestrimin e familjeve më të varfëra, por edhe me qëllim instalimin e një sistemi sa më transparent, një sistemi të integruar, i cili sot është aktualisht po zbatohet. Me njëherë mbas kësaj, u negocua dhe u miratua në parlament marrëveshja e kredisë ndërmjet qeverisë shqiptare edhe Bankës Botërore. Pjesë e kësaj marrëveshje kredie natyrisht ishte dokumenti i projektit, reformës i cili shtrihet në dy sektor, në sektorin e ndihmës ekonomike dhe në modernizimin e aftësisë së kufizuar, duke drejtuar drejt një sistemi biopsikosocial. I gjithë ky proces ka vazhduar për një kohë të gjatë dhe në vitin 2013, në momentin që unë realisht kam filluar punë në Ministrinë, në dhjetor të vitit 2013, kam gjetur pikërisht këtë situatë që duhet fillonim zbatimin e projektit. Ishin të vendosura kriteret mbi të cilat do të bazohej skema e re e ndihmës ekonomike në një vendim të mëparshëm të vitit 2012, por natyrisht në mekanizmin e vjetër i cili ka qenë pjesë e mëparshme e ndihmës ekonomike, kuptohet që regjistrat ishin të gjithë në mënyrë manuale, dokumentat merreshin në për institucione manualisht. Zonja Xhafaj, që të kemi mundësi të flasim gjithë në orë, nuk mund ta bëjmë ekspozen kaq gjatë. Shkurtimisht, çfarë ka ndryshuar nga skema e mëparshme me skemën aktuale, me pika më të koncentruara? Atëherë, nëse më parë kishte një regjistër manual, sot kemi një sistem elektronik të ndihmës ekonomike. Jo vetëm elektronik,
por edhe një sistem të integruar që përpara 2 vjetësh ka fituar një çmim për shkak të integrimit të vet me disa nga zyrat, siç janë zyra e tatimit taksave, zyra e regjistrimit pasurive, zyra e sigurimeve shoqërore, drejtoria e transportit që regjistron mjetet e transportit, dhe ky sistem i integruar natyrisht është sistemi ku aplikojnë sot qytetarët të cilët ka nevojë të përfitojnë ndihmën ekonomike. Përballë tyre natyrisht vendoset në desk administratori shoqëror, i cili është i punësuar i bashkive dhe është i trajnuar dhe i kualifikuar për të orientuar mënyrën e aplikimit të aplikantëve. Kjo është ajo që ndodh sot. Kjo është diferenca nga skema e kaluar, pra mënyra e aplikimit. Kur paraqitet një dosje me një sër dokumentash për të marrë ndihmën ekonomike, listat në mënyrë manuale shkonin, miratoheshin në këshillat bashkiake dhe ne kemi gjetur në atë kohë, domethënë 2013 ka pasur dhe antar të këshillit bashkiak që përfitonin ndihmë ekonomike. Sot realisht është ky sistem. Sa është numri total i familjeve nga 2013 deri më sot që është përjashtuar nga skema? Keni një shifër? Unë nuk mund të them dot nga 2013 deri më sot, sepse nuk mund të flitet për përjashtim. Fjala përjashtim për mua nuk ekziston në terminologjinë teknike, sepse këtu është refuzimi i sistemit. Dhe refuzimi i sistemit vjen për disa arsye. Nuk ka fare dhe skema e re nuk ka kritere përjashtuese. Për shkak se në skemën e vjetër ka pasur kritere përjashtuese, skema e re nuk ka kritere përjashtuese. Atëherë pse janë hequr këto 20.000 familjet e fundit? Këto nuk janë hequr, janë refuzuar nga sistemi. Janë refuzuar nga sistemi. Në mënyrë elektronike janë refuzuar si? Në pjesën më të madhe, sikurse dihet, shifrat janë publike. Nuk është mbajtur asnjë gjë e mçefur, janë rreth 20.000 aplikantë të cilët janë refuzuar nga sistemi. Në 20.000 aplikantë të cilët janë refuzuar nga sistemi, 70% e tyre nga verifikimet e bëra deri sot, verifikimet e bëra në sistem. Jo në teren, në sistem. Që dje ka filluar verifikimi në teren, sepse mbasi bëhet përfundimi i listave, fillon verifikimi me grupet në teren. Deri dje kanë qenë, sipas sistemit, 70% e këtyre kanë qenë pikërisht ata që kanë qenë më shumë në moshë pune, nga mosha 24 deri në moshën 45 vjeç, njëkohësisht kanë qenë nga ata të cilët kanë qenë abuzues me skemën e ndihmës ekonomike dhe paralelisht me këtë do të thosha që ka në të njëjtën kohë nga ata të cilët nuk kanë ditur apo kanë gabuar në mënyrën e të aplikuarit, sepse për hatër të kriterit se mund të jenë orientuar për një nga kriteret që thuaj që ke një antar më shumë familje apo që nuk ke tokë, vërtet sistemi të përjashton. Për shkak se është i lidhur në mënyrë elektronike dhe është i integruar si sistem. Mundet sistemi të përcaktoj varfërinë e një familjeje? Absolutisht. Shikon, shërbimet sociale në mbar botën dhe në Europë Sistemi funksionojnë që ta përgjithë shikuesi sistemi online, sistemi... Shërbimet sociale është fusha ime të paktën, kam punuar, ndoshta jo në administratë, sepse kam punuar në sistem shëndetësor, po që jam shumë e njohur me fushën e shërbimeve sociale, duke qenë që më ka lidhur puna edhe me personat të cilët kam ndjekur. Në të gjithë botën shërbimet sociale funksionojnë me punonjës social dhe me specialistë të cilët shpërndahen në terren për të parë situatën në të cilën ndodhen. Tani sistemi, zonja thot me të drejtë i ka përjashtuar, me drejtë apo pa drejtë, atë e gjykojnë qytetarët të cilët po na ndjekin dhe qytetarët të cilët janë përjashtuar nga kjo skemë. I ka përjashtuar sistemi, jo ne. Në fakt, sistemi sot po shndërrohet në një terminator i cili përjashton njerëz pa i ditur punonjësit, pa i ditur specialistët. Sistemi është ndiqet ose komandohet nga vetë zotrinj që punojnë prapa atij sistemi. Në fakt, ne kemi kërkuar sistemin e pikëzimit, nuk na është dhënë, na janë dhënë kriteret, dhe sipas këtyre kritereve, nëse ke një televizor, nëse ke një frigorifer, nëse ke një lavatriçe, nëse ke një tualet brenda shtëpisë, kishte rast edhe nëse kishin një lop apo një kal në shtëpi, apo një gomar në shtëpi, përjashtoheshin nga skema e ndihmës ekonomike. Dhe unë këtu kam familje në Kavaj, ka këtë frigorifer,
Edhe një ndër arsyet është familja e Arben Dungës, ka 4 pjesëtar, janë të papunë, sigurisht, Arbeni është diku në moshën 20-21 vjeç, juve thatë që janë përjashtuar personat 24 deri në 44 vjeç, por këta persona duan punë. Nuk mund të përjashtosh persona 24 deri në 44 vjeç pa i gjetur një punë. Nuk mund të përjashtosh persona 24 deri në 44 vjeç pa e ditur se si ata jetojnë, pa e ditur në çfarë kushtesh ata jetojnë. Këta janë kushtet në cilat këta persona jetojnë dhe përjashtohen nga ndihma ekonomike. Si mundet një vend social të përjashtojë nga ndihma ekonomike individ, qytetar që janë për bukën e gojës? Si mundet që një qytetar i cili nuk kërkon asgjë tjetër, kërkon të shtyj më saktë frymën, të mbaj frymën gjallë, të nuk bëhet fjalë për asgjë tjetër përveç se për bukë. Tani, kur kjo qeveri, këta punonjës, këta specialist, këta përfaqësues mendojnë që duhen përjashtuar, mendojnë se ka një skem, mendojnë se ka një modernizim të shërbimeve sociale apo të ndihmës ekonomike. Ky modernizim i ndihmës ekonomike, i skemës ndihmës ekonomike, sigurisht duhet jetë në favor të qytetarëve. Modernizimi i skemës ndihmës ekonomike nuk është sukses i madh nëse ti përjashton, unë e quaj përjashtim. Këto janë përjashtuar nga skema. Këta kanë shkuar të marrin ndihmën ekonomike të cilën e merrnin dhe i kanë thënë që nuk e përfton më. Dhe arsyeja nuk e kanë dhënë asnjë lloj arsye pse nuk e përfton. Nuk e përfton më se e përjashtuar nga sistemi. Cili është ky sistem? Ne në komision kemi kërkuar ministren, nuk ka ardhur. Kemi kërkuar një informacion më detajuar për sistemin e pikëzimit, nuk na ka ardhur një informacion për sistemin e pikëzimit. Kjo na lë të mendojmë që ky është një sistem mirëfilli korruptuar. Si mundet që ne nuk kemi, si mundet që unë të shkoj diku të ndjehem e përjashtuar, të mos marr ato që kam marr prej kohësh, dhe të më thuhet se i korruptuar, kushdo mund të përfitonte nga heqja e familjeve nga I korruptuar sepse unë tani përveç zonjës e cila është punonjëse e administratës kam përballë një deputete, e cila në rastin konkret unë mendoj që ky është një rast i paprecedent dhe nuk kërkon të mbrohet politikisht. Ky është një rast human, është një rast qytetar që duhet ta mbroj kushdo. Do me thënë, unë nuk di, edhe ministri i cili ka me 15 mars ka mocionin e debatit në parlament, unë nuk di që ai të gjej një shkak ose një arsye përse këta persona janë përjashtuar nga ajo listë. E vetmja gjë që kryeministri duhet bëja ditë duhet kërkoj falje përpara të gjithë atyre familjeve të cilat janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike, falje pa kthim mbrapa. Okej. Zonja Spahiu, Partia Socialiste në qeverisje sot akuzohet për mungesë transparence në këtë çështje, për abuzim, madje Partia Demokratike thotë se me shumë gjas mund të shkohet deri në kushtet e ndjekjes penale. Nuk është rasti i parë që ka një numër të madh familjesh që hiqen apo përjashtohen nga skema e ndihmës. Për hir të vërtetës, tematika që ne diskutojmë është shumë delikate dhe që në momentin që këtu përfshin politika shumë agresivisht, kjo ishte gjëja më e shëmtuar dhe më e dëmshme për gjithë ato njerëz që realisht vuajnë. Po sikur të zhvishemi pak momente nga politika dhe ta fillojmë historinë pak më përpara. Sa po ata njerëz nuk kanë zë? Po. Ato njerëz nuk kanë zë dhe e keqja më e madhe është që ato njerëz keq përdoren dhe janë keq përdorur në mënyrën më të shëmtuar të mundshme. Unë u bëra vite në parlament, në fakt dhe kam në memorien time që nga 2009 kur kam qenë deputete për herë të parë dhe deri në këto është legjislatura e tretë dhe realisht jam pranë atyre familjeve se vetë profesionit bën që çdo moment t'jesh në kontakt me njerëz që vuajnë, kanë halle, kanë probleme, por ne duhet pranojmë dhe nuk duhet harrojmë kurrë që në shtator të vitit 2013 ka qenë një interpelancë e parë e jona, një mbledhje seancë dëgjimore, ku ne thrisnim Ministrinë e Mirëqenies Sociale sepse të gjithë personat me aftësi të kufizuar ishin pa pagesë, nuk kishin lek, nuk paguheshin. Dhe ishte e tmerrshme. Dhe kjo kishte ndodhur sepse ish ministri i Mirëqenies Sociale në 6 mujorin e parë të vitit 2013 që ishte vit elektoral, i kishte dhënë gjithë lekët e ndihmës ekonomike për të bler vota. Dhe kjo ishte gjëja që unë s'kam për të harruar kurrë. Të lutem mos ndërhy. Të lutem mos ndërhy, është e verifikuar dhe njerëzit sot janë burg prej saj. Të lutem mos ndërhy. Lutem po deshe që të bëjmë një debat sa më qytetar, mbaj pjesën tënde dhe mos ndërhy kur flasim. Thjesht tash nuk është e vërtetë. Të lutem, është shumë e vërtetë. Absolutisht. Po pse ne do merremi, ju duhet
Ne do merrem çfarë ka ndodhur, po ta analizojmë dhe 50 vitet e komunizmit. Ato që është bërë, bëhet fjalë për qytetarët ndërhyrë çka me të Klodi. Dakor? Kur bëhet fjalë për qytetarët ndërhyrë dhe patjetër qytetarët. Kjo që po bëni ju është pamja më e shëmtuar dhe ju përsëri do ta merrni përgjigjen. Mos u mërzit fare. Po ne duam ta marrim përgjigjen në ndihmën e qytetarëve. Nuk ka nevojë të bësh retrospeksion. A mund vazhdoj të lutem? Gjëja më e shëmtuar që po bëni është kjo retrospeksioni që po bëni juve këtu. S'ka kuptim. Kam 5 vjet qeveri dhe merren akoma çka ka ndodhur para 20 vjetëve. Sa vërtet historia e kësaj gjëje që ju s'keni qenë fare dhe normalisht që s'keni pse ta dini, po e di zotria që ke atë gjithë. Jo, s'kam qenë, po e di shumë mirë se çka ndodhur, se jemi takuar dhe e di shumë mirë kam. Ne në parlament thënë për sistemin shëndetësor. Do ta respektojmë njëra tjetrën apo do vazhdosh flasësh? Ju lutem, a ka mundësi që secila të ketë kohën e vet? Më di që kemi ardhur këtu në debat. Qoftë zonja kompleksohet pastaj këtu secili fabulën e tij. Ne po diskutojmë. Bëri panoramën e vet. Thjesht temi që ai gjithë nuk është vërtet. Ke bodin e gjotë mirë? Po rrihet shumë, të lutem tash. Në 2000, po, ta marrim përgjithësi. Në 2012, do t'i bie shkurt. Atëherë un po ju them, në tavolinë në qeverinë e vitit 2013, kur ka marrë Partia Socialiste pushtetin, kanë qenë mbi tavolinë prej Bankës Botërore 2 reforma të rëndësishme, jo të Partisë Socialiste, të mbartura nga 8 vite pushtet. Dhe është vënë kusht i domosdoshëm që nëse këto 2 reforma, reforma e pensioneve dhe reforma e ndihmës ekonomike dhe e personave me aftësi kufizuar, nuk merr zgjidhje, ky vend dështon se ishte drejt dështimit. Dhe ju po ju them që nëse cilin po bëhen siç duhet, dhe janë funksionale për të shtresë shoqërisë. Do sqaroja që të sqarohen dhe qytetarët, po edhe për të marrë informacionin e saktë dhe të detajuar. Dhe që në atë moment që ka filluar kjo reform, janë marrë hapa të një pas njëshëm dhe në bazë të gjitha udhëzimeve dhe vendimeve që ishin marrë nga qeveria Berisha. Gjitha i sistemi pikëzimit që flitet sot, përveç se janë hequr disa kritere që i ka patur pikëzimi në kohën e VKM-s së miratuar në 2012, ku përfshihej dhe televizori, dhe frigoriferi, dhe ngrosja, dhe këto sot, këto kritere nuk janë. Janë hequr? Po, këto kritere sot nuk janë. Ja, ta sqarojmë. Sepse është gjithmonë ideja që nëse një familje ka një televizor në shtëpi, jo, ju lutem. Në sistemin e pikëzimit, në një VKM të miratuar në 2012, që zotëria e di shumë mirë, kanë qenë të gjitha këto që ju përmenda, televizori me ngjyra, bolieri, frigoriferi. Dhe për këtë është Banka Botërore që është dëshmitar, nuk jemi ne, nuk po përfshihet politika. Mirë, të vazhdojmë me fotot, se jam të marrë me fotot e tuja, unë tani ka marrë me sqaruar qytetarit. Këto janë qytetarë, zonë, mos ofendoj qytetarët. Këto janë qytetarë. Po si fotot e tuja, këto s'ka dalë këtu. Tu kanë dalë qytetarët dhe u bë pilotimi në 3 qarqe. Në qarkun e Durrësit, Elbasanit dhe Tiranës. Dhe qëllimi ishte që të fillonte me një sistem pilotimi, se kështu ishte dhe udhëzimi nga Banka Botërore. Do filloj në këto qytete ku dhe popullsia është më e madhe dhe zë 40% të popullsisë së gjithë vendit. Dhe nuk është e sotme kjo përgjigje për ndryshimin e skemës dhe për një skem të re në bazë të pikëzimit për të targetuar më i varfri. Është një skem që ka 3 vite që ka filluar. Dhe unë këtë skem e kam ndjekur në qytetin tim hap pas hapi, se isha e interesuar që ta ndiqja. Dhe nëse ka skemë më reale, dhe nëse ne duam të gjithë, ashtu siç dua unë të targetohet më i varfri, që e di që ai që ka pleq në shtëpi, që nuk kanë mundësi të punojnë, që ka njerëz të smurë në shtëpi, që ka njerëz me aftësi të kufizuar në shtëpi, ai duhet targetohet i pari. Një nën kryefamiljare me shumë fëmijë. Nuk ka ndodhur. Po ju them që ky lloj sistemi atëherë shikon. Dëshmi, familje familjare me 6 fëmijë përjashtuar nga ndihma ekonomike në Shkopi. Nën kryefamiljare me 3 fëmijë përjashtuar nga ndihma ekonomike në Kavaj. Pardon, nën kryefamiljare përjashtuar abuzuesit. Por mos harrojmë që ky sistem mos po digjet i njomi me fatin. Një minutë, mund të ketë raste, po këto dua t'ju sqaroj. Për ne ka rëndësi që ky proces, po të lutem tani, po kujt ja thua? Po maj radhën ta dhe fol
minutazhin ta. Moj, po nuk i vlen as ty, as mua, as njeriut. Na le të flasim. Po fare kjo që bën ti nuk i vlen. Vetëm të dëmton ty. Ti je sigurt. Po, absolutisht. Atëre, në këtë rast, kur targetohet ai që është më i varfër dhe ky sistem është sistem pikëzimi dhe ti aplikon dhe administratorit të ndihmon, padyshim që mund të ketë dhe raste që bëhen gabime. Dhe për këtë qëllim, për muajin janar dhe në vazhdimsi, është lënë ky 6% i buxhet i çdo bashkie. E ka filluar Vlora. Sot që ne flasim, 190 familje në Vlorë që ishin përjashtuar nga skema janë përfshirë për shkak të këtij 6%. Një ndryrje shumë të vogël zonja Spahiu, sepse dëgjova edhe në një emision tjetër televiziv që u tha që do rishihen, sepse do shkohet në teren, pra është faza e dytë. Tani çështja është që këto familje të rinë një muaj apo 2 muaj. Jo, nuk rinë një muaj. Po ju jap shembullin e Vlorës. I bjeti lësh pa bukë, se nuk janë kushtet tona. Shembulli i Vlorës është shumë i qartë. 190 familje që kishin dalë nga skema, me 6% kanë hyrë direkt në skemë. Unë jam shumë dakord me që mund të ketë dhe raste, dhe jam e ndërgjegjshme për këtë. Mund të ketë dhe raste fotosh, padyshim. Ka dhe njerëz që mund të jenë ndjekur sepse nuk kanë aplikuar ashtu siç duhet. Ne kemi hyrë në sistem dhe kemi parë që edhe një zero e shtuar, pa dashje nga administratori, mund të ketë ndjekur familje. Një pyetje, tani çështja është, ju po aplikoni çështjen e sistemin online për të bërë aplikimin. A janë në gjendje këto familje në këto kushte varfërie të shkojnë gjë një kompjuter, internet, të bëjnë... Po nuk po e bëjmë ne, mo Juli, po Juli, kjo është një sistem që është aprovuar që në 2012. Ka dhe të parsimuar, ka dhe të sumur, që nuk janë në gjendje të bëjnë aplikimin në këtë mënyrë. Do duhet të bëj konstatimi nga një kompjuter dhe nga një internet. Do duhet të bëj konstatimi gjendjes së një familje direkt në teren? Patjetër. Nga pushteti vendor, nuk e di, patjetër, njësit administrative të tjerë, do duhet të bëjë direkt? Për sa kohë që hyet në disa detaje teknike, ndoshta unë e fillova... Ka njerëz që nuk e din fare që ekziston ndoshta e fillova pak me historinë që do ishte më mirë pra politikanët ta bënin historinë, por realisht unë flas për politikat brenda një institucioni dhe konkretisht fola pak për të gjithë atë që ishte zanafilla dhe ecuria si haritëm deri këtu. Që do të thotë që në qoftë se... si u vjetë në ndim këtyre njerëzve, këna interesona. Ju lutem. Në qoftë se ne po flasim, tani, ne po flasim për politika. Dhe kur flas për politika, thash, të gjithë jam shumë e sigurt, më besojnë për këtë që po them, sepse po përpiqemi me të gjitha mënyrat, që ajo që është shkruar, ajo që është rekomanduar, jo vetëm që është e konsultuar me shoqërinë civile, jo vetëm që është e konsultuar edhe në parlament, sepse kanë kaluar disa herë në komisionet parlamentare shtyrjet e marrëveshjeve apo marrëveshja e kredis ku është shpjeguar dhe projekti, por nga ana tjetër të jeni të sigurt që dhe ekspertët kombëtar, ata që kanë bërë analiza, raporte në teren për 3 zonat që janë pilotuar, ata janë të ndërgjegjshëm për raportet që kanë lënë. Dhe e gjithë kjo është e ngritur, është një reform e cila zbatohet vërtet në një konsultim dhe me ekspert të bankës botërore. Dakor, por në momentin që reforma në teren nuk funksionon. Zënja Juli, të lutem, ne po flasim dhe unë edhe zonja Spahiu jemi të ndërgjegjshme në respekt edhe të fotove që unë i kam parë dhe në emisionin e mbrëmshëm të zonjës Pampuri. Të janë të tjera, janë... Dakor, më lejoni edhe unë kam shumë, më lejoni t'ju them që është e vërtet dhe pranojmë që kanë dalë 20.000 aplikant nga skema e ndihmës, janë refuzuar, jo janë përjashtuar, janë të refuzuar nga sistemi. Për arsye që jo, nuk është por duhet të jeni të informuar edhe që kanë hyrë 18.000 të rinj, të cilët më parë me kriteret e më parshme nuk mund të aplikonin. Dakor, zonja Xhafaj, po kjo është zgjidhja, heqim 20 i lëm pa buku, shien 18 vjerë për ca vite. Më fal, Shqipëria, unë mendoj që ka nevojë të orientohet me ca politika drejt integrimit të njerëzve. Nuk mundet familje me 15 vjetë brenda skemës së ndihmës ekonomike të rinë dhe të vazhdojnë të rinë në të njëjtën gjendje, sepse a shumë mësohen dhe fëmijët. Atëre cilat janë, më fal. Duhet t'i ofrosh punë? Atëre cilat janë, atëre ja po ju them unë, të gjithë që jemi në këtë tryezë e din shumë mirë që jo vetëm është ligji i nxitjes së punësimit i cili është duke kaluar,
janë me vendim të Këshillit Ministrave fondet për nxitjen e punësimit të vëna në dispozicion, është lidhur së fundmi një marrëveshje e shërbimit social shtetëror me shërbimin kombëtar të punësimit. Të gjitha ata që dalin nga skema e ndihmës ekonomike janë të parët në listë për të punësuar dhe deri në momentin e punësimit patjetër do të trajtohen nga formimi profesional. Okej, Teliti. Se shumë gjëra u diskutuan, edhe unë respekt të zonjave, është hera parë që ndodhem në një panel, nga shumë të paneli që unë ke marrë pjesë në studion tuaj që ndodhem vetëm me zonja, kështu për hir të respektit i dëgjova, por duhet të kundërshtoj shumë gjëra që thanë që nuk janë të vërteta. Do t'i kap me pika një nga një, siç zonjat e përfaqësuese të mazhorancës politike dhe teknike na hodhën për diskutim këtu në sy të qytetarëve. E para, 20.000 aplikime të refuzuara nga sistemi i famshëm i cili ndoshta deputetet e Parlamentit të Shqipërisë, deputetet e opozitës, bëjnë ndoshta gabim që drejtohen ministres përkatëse për të marrë informacion, ndoshta duhet të drejtohen direkt sistemi, sepse sistemi tashmë që ka bërë më i fuqishëm se vetë përfaqësimi politik, se vetë menaxhimi më i lartë i institucioneve. Sistemin e bën njerëzit. Informacioni brenda e hedhin njerëzit, pikëzimet, formatin e formulës e bëjnë përsëri njerëzit dhe çdo politik që ndiqet, siç është kjo një politikë e caktuar që është, bëhet nga vendi dhe kuvendi. Nuk mund të themi që kjo është VKM-ja dhe neve nuk e ndryshojmë. VKM-ja me kriteret e fundit është e miratuar në vitin 2016 nëse unë nuk gaboj. Nuk mund të merrem me çfarë VKM-sh që janë diskutuar edhe janë miratuar tuaj 27 vite. Ne merremi dhe diskutojmë VKM që kemi në fuqi. Aktualisht, ky sistem që juve keni ngritur, që menaxhohet nga ju, jo sistemi ju menaxhon ju, po ju menaxhoni sistemin, është kundër taj që thoni juve, ka bërë që 20.000 aplikantë që ishin në skemën ekonomike, pra që ishin përfitues në muajin dhjetor, tashmë, me një të rënd të lapsit, me një të rënd të sistemit të famshëm, nuk na përfitokan më. Çdo thot nuk din të aplikojnë. Këta pas kanë aplikuar dhe kanë qenë fitues. Që të ishin fitues do të thotë që kanë aplikuar përpara. Që kanë aplikuar përpara do të që kanë bërë një aplikim të suksesshëm dhe që kanë plotësuar të gjitha ato informacione në duhur për të dorëzuar në njësitë e qeverisë vendore që më pas vjen në Ministrinë e Mirëqenies Sociale, sot Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, dhe sistemi pastaj i famshëm që nga mbi gjithë ne, që nga mbi shtetin shqiptar, na jep ka të drejtën për të marrë ndihmën ekonomike. Pra ne nuk po flasim këtu që shkoi Doriani dhe Juli aplikuan dhe nuk e morëm. Tu po flasim për individ, për mira individ, po flasim për 20.000 familje që ishin në skem, pra që kanë aplikuar një herë një kohë më parë, kanë qenë fitues dhe tashmë aplikojnë përsëri me të njëjtat kritere, se kriteret nuk na kanë ndryshuar, me një kritere dhe na dalin humës. Kjo është gabim teknik në rastin më të mirë. Dhe është naivitet në rastin më të mirë të thoni këtu, si përfaqësues qeverisë normalisht, të thoni këtu se nuk është faj juaj drejt për drejt. Të thoni këtu, të lutem se ju dëgjova tash, të lutem. Të thoni këtu që këto 20.000 familje janë hequr sepse nuk pas kanë pas të drejtë të fitonin. Ishin në skem. Nëse do donin të hynin, patjetër hajde diskutojmë kush meriton të futet në skem dhe kush do dalin nga skema. Po personat që janë në skem, që do dalin nga skema kur kushtet e tyre nuk kanë ndryshuar, kur Oriola Pampuri tu vjen dhe sjell fotografitë e mirimit anë mbar Shqipërisë, kjo është diçka e papranueshme. Tjetra që thanë, dhe VKM-ja përkatëse, një nga deputetet e Parlamentit shqiptar, zonja argumentin e abuzimit. Patjetër, do t'i marrë me radhë. Patjetër, sa duash ka pasur. Ka pasur dhe ka. Nuk po diskutojmë, nëse këto persona kanë qenë abuzuese para pse i kanë futur që përpara. Mos kanë pasur arsye politike nëse në një prej tyre ka qenë brenda skem. Këto pyetje e madhe nuk e serioz dot ne, se ne jemi në opozitë, ne fjalën kemi. Ne maksimumi që bëjnë deputetët tanë të opozitës të ulen para një kompjuterit, të formulojnë një shkresë dhe të bëjnë një kërkesë ministrive. Dhe ministria, siç ka bërë një deputet e jona, ka bërë kërkesë ministrisë për kriteret e pikëve, për sistemin e pikësimit. Dhe sistemi i pikësimit thotë shumë qartë. Sobë me drum, sobë elektrike, tualet e kështu me radhë. Pra të kesh, jo sobë elektrike, po të kesh, të lutem, është zyrtare Ministrisë. Tani me këtë lloj mënyre ne do rritim në kohën e Enverit, që na shkaluam në këtë sistem. Zonjë të lutem, Nëse flasim për një sistem demokratik se cili ka të drejtën e fjalës. Të kesh sot televizor, zonjë të lutem. E bëm të paktën që fillim kolegja juaj kërkoi. Atëherë, të kesh televizor dhe të përjashtosh nga ndihma ekonomike, ndërkohë që ka një VKM të para një viti gjysmë që thotë, kush është në ndihmë ekonomike merr dekoderin falas, dhe janë shpërndar me mira dekodera falas. Atëherë kjo është një absurditet i madh. Nga ana tjetër, u tha për pilotimin në treqarqe. Unë do të isha realisht, unë kam punuar në administratë, edhe njoh shumë mirë administratën dhe di shumë mirë problematikat që ndodhin kur futet një reformë e re. Dhe do të ishte normale, nëse kjo do ishte një skemë e re e cila futesh rishtazi në gjithë Shqipërinë, atëherë mund të ndodhe problematika dhe karakteri teknik.
që do një njomi lagë digje bashkë me të thatin. Por fakti që ka ndodhur është që neve këtë sistem nuk e kemi pasur për gjithë Shqipërinë, tashmë është futur, por ama ka qenë pilot në 3 qarqe. E tha dhe zonja deputete, në Tiranë, në Elbasan edhe në Durrës. Dhe nëse ky sistem është aplikuar për 3 vitesh, sistemi pilot, atëherë si është e mundur që pikërisht edhe në këto 3 qarqe ka ulje të ndjeshme, përjashtime të ndjeshme, pikërisht në këtë muajin janar. Pra unë e pranoj si justifikim teknik, duke njohur dhe administratën dhe e themi edhe kapacitetin humane që ka administrata, që thotë, shiko, mua problematika më ndodh këto 9 qarqet e reja që u kanë futur në skem. Dhe për muajin e parë mua më ndodhi kjo problematikë, do ta rregulloj në të ardhmen. Por fakti është që kjo problematikë e heqjes e fshesës së personave dhe familjeve ndihmë ekonomike nuk po ndodh në këto qarqet e reja që janë futur në sistem, dhe që përsëris prapë është normale të ndodhin gabime teknike, siç po thonë zonja. Dhe na ka ndodhur problematika të tilla, përjashtimesh edhe në qarkun e Tiranës dhe Durrës dhe Elbasan që kanë 3 vite në skem. Si është e mundur që në qarkun e Tiranës janë 2500, vetëm bashkinë e Tiranës, janë 2500 familje të përjashtuar në muajin janar. 2500 familje që përfitonin në dhjetor, e përfitonin në nëntor, në tetor dhe vitit kaluar, tashmë me një të rënd të lapsit. Mirë, mund të jetë kaq kategorike sepse mund të janë një çast. Se kam akoma, tuaj apo diskutoj. Të lutem ta mbaroj. Ja ta them unë se sa vend pune se kam vizituar edhe familjen e Tiranës. Ju lutem zonja, do them 6% i famshëm. Jo, ju lutem zonja Juli. Të gjithë të rishikuesit duhet ta dinë. A keni qenë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Financave kur është firmosur kjo marrëveshje? A keni firmosur ju? Atëherë si mund të jesh poshtë punën tuaj? Por absolutisht mos më punën. Po çfarë po bën? Jo, për ballme. Po çfarë flasin do një njerëz që ka firmosur këtë marrëveshje? Atë vjen keq po. Të lutem, jeni ju përgjegjës më shumë se sa ne. Qose to për marrëveshjen edhe kemi miratuar, është vërtet ka miratuar qeveria e Berishës dhe ka bërë gjë më të mirë që ka miratuar. Atëherë argumentoje se janë vërtet argumente. Ndërkohë, që zonja që është deputete sot, që është ka 12 deputet ka miratuar kundër, ka votuar kundër. Kundër marrëveshjeve pjesa e 6% asnjëherë në parlament. Sa për dijenin tuaj. Zoti ish sekretari i financave, sa për dijenin tuaj. Marrëveshjet edhe opozita e sotshme, që është kundër çdo reforme, nuk ka votuar kundër marrëveshje. Jo zonjë, jemi kundër çdo reforme në mbështetjen e qytetarëve. Po të lutem. Për të marrë fjalën. E bëjmë radhë. Nuk përfitoj, po që ju të kundërshtoni muajin e parë të shtrirjes së skemës. Me që thua faleminderit. 20.000 familje dhe thoni kundërshtoni, 20.000 familje. Zonjë nderuar më vjen keq. Zonjë nderuar më vjen keq. Një marrëveshje që keni vetëm firmosur ju. syze që keni ju, vlen sa 20 bima ekonomike të familjes sot. Që nuk e vjen keq. Të lutem. Është thjesht ta shohësh për ato foto, jam e gatshme të verifikoj me gjithë zonjën Pampuri dhe bashkë do vizitoj unë publikisht që shkojnë të vizitojnë nuk ka fare një bashkë foto do vizitojnë 680 familje në Kavaj dhe 8 familje në Rogozhin dhe 2500 familje në Tiranë. Ka dhe bashkia fondes. Bashkia ka 6%. Ja të 6%. Jo, 6% edhe kthehemi te 6%, po 6% që vazhdon se është fabull tjetër, është pjesë tjetër. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio këtu në Byro Politike në abcnews. Flasim për 20.000 familjet e përjashtuara apo të refuzuara për ndihmën ekonomike. Teliti, e kishe fjalën 6%? Po, 6%. Atëherë, çfarë ka ndodhur? 6% është futur si mekanizëm para një viti. Në mos gaboj. Është futur si mekanizëm dhe është thënë që çdo njësi që ishte vendorë. Jo, është futur para një viti, ka qenë 3%, është futur tani. Ma sqarojnë që çfarë është 6%? Atëherë 6% që këtë po publikun se jo të gjithë e kuptojnë. Këto janë çik komplikuara. Buxheti qendror, buxheti i shtetit i bën transfertë. Njësive qeverisë vendore i bën transfertën për kace, në masën për kace që ato kanë përfituar nga aplikimet e suksesshme. Do thonë za. I bën transfertën mujore për pagesën e ndihmës ekonomike. Nga ana tjetër, përveç kësaj vlerës totale 100 lekë po supozoj, i jep edhe 6 lekë të tjera. Dhe ai jep të 6 lekë dhe i thotë, nga lista e cila ka aplikuar, por që sistemi që është mbi gjithë ne i ka refuzuar, ju me këtë 6 lekëshin mundoni të rregulloni, të mbushin në një vrim tek këtu, të bëni në një problematikë të cilën neve mund ta kemi nxjerrë edhe gabimisht nga sistemi. Deri këtu qëndron. Çfarë ka ndodhur gjatë atyre viteve? Gjatë atyre viteve në shtator të vitit 2013, zyrtarisht është dorëzuar qeverisës aktuale, nga qeverisja e Berishës është dorëzuar një listë për ndihmës ekonomike familje 103.000.
E gjithë zonja nuk na dha informacione. Në harkun kohor të një viti, kjo vlerë, kjo numër, nga 103.000 përfitues shkoi në 80.000 familje përfituese. Pra zyrtarisht, sipas vetë instantja ne shumë 23.000 familje. Sipas informacionit që ka opozita, sepse dhe instantja është për të besuar deri diku varet se nga këndvështrimi çdo kujt, ne nga informacionet tona, nga struktura që kemi në përreth, në rezultat afërsisht tek 40.000. Me që do mos merrem me informacionet tonë jo zyrtare. Edhe njëherë ta sqarojmë, ju thoni 40.000 janë gjithë territorin e vendit? Po, megjithatë mos merrem me këtë. Se mund gënjej instati për këto shifra, mos merrem për normalisht janë dokumentuar. Është shumë i madh, edhe mund të dojë orë të tëra për tu sqaruar. Të merrem me shifrën e qeverisë me 23.000. Çfarë ka ndodhur? Ky 6% vlente pikërisht për të paguar një pjesë disa qindra familje nga ky 23.000 që është përjashtuar. Pra ky 6% që jepet aktualisht njësive të qeverisë vendore, bashkive, 61 bashkive, e zaurohet sepse ka një 26. Ka një 26 prej, të lutem zonjë se vjen keq tash. Të lutem ki respekt. 6% nuk ka qenë 6%, zonjë nderuar, 6% sot, 6% sot, dhe 3% nuk është dhënë kur nga bashkitë. Zonjë, aktualisht sot kemi një fond 6% që jepet? Sot po. A jepet për to familje, a jepet për familjet që kanë aplikuar dhe që nga ka sistemi? Atëherë, më ta mbaroj logjikën, lutem. Dhe nuk ka kriteri për jashtë televizionit. E zaurohet. Ato ishin në vendimin e vitit 2012. Shenjat e nervozitetit të vjen keq tash një herë. Mos përfitoni nga konseili zonja. Nëse ju atëherë të lutem, ta mbaroj. Sa nga variabla. Po qoftë formulën e piksuar, duhet ta shpjegoni më mirë. Ta mbaroj të lutem. Zonja ta mbaroj të lutem. Unë personalisht po zbatoj. Çfarë shpjegoj? Ka kaluar 5 vite, ju keni bërë diçka. Duhet ta shpjegoni ju. Pra, ky 6% 5 vite janë shumë 5 vite. Ky 6% i famshëm nuk mjafton as për të mbuluar as i do 10-ën e këtyre familjeve që kanë dalë 23 familje që kishin dalë nga skema para vitit deri në 2017. Tash ti përveç këtyre 23.000 zyrtarisht instatë jashtuar dhe 20.000 të tjerë. Pra e kuptoni çfarë ka ndodhur nga 103.000 që ishin familje në vitin 2013 në shtator 2013, sot aktualisht jemi në 60.000 familje përfituese. 80%, 40% më pak. Çdo thotë kjo gjë. Fakti që do thotë kjo gjë është një gjë shumë e thjeshtë. Nuk ka sistem këto. Se mund të ndodhi që ishte 1, 2 apo 3% për sa të kritereve, po që na qenë nga 40% e popullatës, siç thot kryeministri që thot, na qenë abuzues të skemës, unë këtë gjë se pranoj. Nuk mund të jemi tu aq naiv sa themi 40% apo 240.000 familje në Shqipëri apo kanë mashtrimin me skemën ndihmës ekonomike. A ka problematika? Sa duash më ka. A ka rast abuzive? Sa duash më ka. Ka patur, ka dhe gjithmonë do të ketë. Struktura shtetërore për të punë ekzistojnë. Struktura shtetërore ekzistojnë për të verifikuar problematika, të dalin në terren, të verifikojnë dhe të japin atë që meriton çdo kujt. Po nuk mund të themi që kryeministri doli para 2 vitesh kur u hoqi 23.000 familje të para dhe tha sistemi tashmë u pastrua. Kurse tashmë na del pas 2 vitesh tjera thotë sistemi u pastrua dhe nga 20.000 të tjerë. Pra duhet të jemi shumë koherent, duhet të jemi edhe shumë sinqert në publikun, duhet të jemi edhe shumë konkret dhe të bazuar në fakte reale. Është vetë qeveria që thotë skema ishte e suksesshme dhe pastrimi që u bë 23 familje të para, na ishte pastrimi drejt, dhe që skema tashmë u pastrua dhe që ndihmën ekonomike e merrnin vetëm familjet që meritonin. Kurse tashmë na dalin me variante tjetër përsëri. Ato familje që nuk e meritokan, por e meritokan disa familje më pak. Për mua kjo gjë absolutisht nuk është serioze, për opozitën kjo gjë nuk është serioze. Pikëzimi është po ai pikëzim, sistemi në formatimin e tij është shumë i mirë, por në kriteret i fusin njerëzit që i fusin kriteret. Janë njerëz specialistë, shefa, drejtorë, drejtorive, sekretarë të gjithë niveli i menaxhimit ministrisë, i cili shkon dhe ndryshon sipas nevojave kriteret. Në bazë të VKM-ve, që kanë nxjerrë qeveria juese. Nevojave të mira, megjithatë, përsëris specialisti e ke gabim. Edhe Dëgjova një fjali shumë nga vendi bëhet edhe kuvendi. Nëse këto kemi politike nuk janë të sakta, kjo politike nuk janë të mira. Politike është edhe atë më dëgjova një fjali të zotrisë që më në fund e pranoi që sistemi është shumë i mirë. Pra sistemi është shumë i mirë dhe e kupton çfarë krahasimin, bëri krahasimin kur ishin 103 familje dhe nga këto familje gjysmat tregon fakti që përgjithësia është e juaja. Të përgjysmuar. Ka patur bëri një krahasim me vitin 2013 kur ishin 103 familje dhe nga këto 103 familje
Po pra 103.000, gjysmat merrnin 1/2 ose 1/4 e ndihmës ekonomike që marrin sot. Në qoftë se ne sot themi që nuk ka më ndihmë ekonomike të pjesshme, nuk ka më se nuk mund ta përballosh dot me një ndihmë ekonomike të pjesshme. Ajo ishte vetëm mashtrim për njerëzit e varfër për t'i marrë votën dhe këto e din shumë mirë. Ai e di shumë mirë se ka qenë aty pjesa e asaj pune. Ka qenë momenti që e ka bërë këtë punë me koshiencë. Në qoftë se unë të them ty, Juli, të lutem, vetëm më ndiq 5 minuta. Qoftë se unë them që ndihmën ekonomike ai që e merr të plot se nuk mund të jetoj dot me ato mini lëmoshën, se edhe ndihma ekonomike Juli është lëmosh. Politika shumë fyse është që të marrësh një ndihmë ekonomike, lëmosh është që të marrësh 2500 lekë vjetra. E kupton? Sot shkon deri 80.000 lekë të vjetra. Ne sot po flasim për indeksime. Juli, flasim për indeksime. Për familje me 2 veta marrin 2.700 lekë në muaj. Flasim 2.700 lekë të reja në muaj. Juli, të lutem. Familje me 2-3 veta. Po, incentiva është grua e divorcuar me një fëmijë me 2.700 lekë të reja në muaj. Po, pushoj një minutë sa ta mbaroj. Flasim për incentiva. Edhe ke fol shumë dhe ke fol gjëra që s'qëndrojnë. Tani ne nuk mund të qëndrojmë ka për incentiva dhe kur themi që ne e nxisim atë familjen ekonomike dhe i themi që ato fëmijët që ju do merrni më shumë po ta vaksinosh fëmijën, se sot e shikoni që jemi para një situate që e kemi diskutuar shpesh herë epideminë e frutit. Ne jemi tani të vendosur që ato që do jenë të targetuar për ndihmë, të jenë ato më të varfrit dhe ato që duhen ndihmuar me të vërtetë. Një njëri që ka 15 vjetë ndihmë ekonomike o Jul, është bë fëmia 15 vjeç, që ka nevojë të shkojë në arsim profesional, ka nevojë të marrë një zanat, ka nevojë që të shpëtojë. Dhe sot ne po flasim për politika të reintegrimit social. Sot po flasim që nuk po bëhet fjalë për asgjë tjetër, po bëhet fjalë për ushqim. Ka nevojë ushqim, është nevojë humane. Ka nevojë për ushqim, Klodi. Ajo është prallë. Ajo është një prallë shumë e bukur që mund të vë një fëmijë në gjumë. Po ne jemi përballë një kaos, jemi përballë një skandal. Julo. Po ajo është skandal, tani tregon. Ti të bëj organizoj një tryezë tjetër, organizoj një tryezë tjetër, në këtë kaos u është blerë votat e tyre që kanë marrë 50.000 me biznesin. Jul, këto kanë marrë 50.000 lekë dhe një thes miell në Rogozhin për t'i blerë votën nga qeveria e zonjës. Dhe zonja më parë, kur ishim në reklam, tha do bësh pishman. Për një gjë bëhem pishman gjatë gjithë kohës që jam politik. Nëse unë shkoj që blej votën të varfërve, ajo mua më bën të ndjehem me turp. Dhe këto që këto kanë bërë është turp. Ti blesh votën hallëxhime është turp. Ta ka nevojë për bukë. Nuk po flasim për 8.000 lekë dhe jetojnë mirë. Ne po flasim për një reformë e cila ne vazhdoj të flasim, nuk ka problem. Është thjesht. Po flasim për një reformë e cila duhet për një reformë e cila duhet që ne të na çojë drejt një qëllimi të përbashkët. Duhet na çojë drejt një qëllimi të përbashkët, që të gjithë ne të jemi në një tryezë dhe të themi, nuk duhet ta shfrytëzoj opozita gjë për të shfrytëzuar më të varfrit, po duhet jemi bashkë dhe të themi, kjo reformë duhet bërë, sepse duhen mbështetur njerëzit që janë në moshë pune. Duhen punësuar njerëzit që janë në moshë pune. Zonja Spahiu, pyetja është, në rrasë në të lutem, ja një pyetje. Ne politika... Mundem me gjithë respektin që kam, se këtu pati një akuzë që... Akuzë e vërtet dhe shkojmë e vërtetojmë bashkë është dhe me video. E kam në celular me video, keni blerë vota. Jeni aty në parlament, disa për deputetve me votat e blera. Po flasë për ata që janë parlament. Disa për deputetve janë deputet sot me votat blera. Së pari do të lutesha shumë të kishit shumë respekt për gjithë ata që punojnë administratë publike. Për gjithë ata të cilët janë vendosur politikisht në administratën publike, zonë dhe janë hequr të tjerë pa drejtësisht, duke filluar nga i madh që është hequr vetëm se është i djathtë. Së dyti, ka shumë janë hequr nga mos e hap muhabetin e administratës së të lutem kam respekt për gjithë specialistët jo fare. Akuza juaj bler votat dhe administratja familjet e varfra nuk na intereson pjesa tjetër. Që të merremi me familjet e varfra. Administratja vendosur Persona është fatkeqësi se nuk do zgjidhen problemet e njerëzve. Politika voton bën ligjet dhe fondet. Nuk i bëjmë ne. Të gjithë intelektualëve shqiptar. Po do t'ju bëja thirrje edhe atyre që kanë nevojë dhe vërtet janë refuzuar nga sistemi. Sot në këtë moment t'ju drejtohen bashkive. Në rast të dytë do doja të kishte pak më respekt dhe të lije administrata të punonte, sepse
në qoftë se thuhet që janë dhënë nga ndihma ekonomike këtu dhe atje për votime, ne kemi punuar në kushte jo normale, edhe me ministra teknik, dhe kemi qenë jashtëzakonisht korrekt. Ju thjesht keni përfshirë në skemë persona që kanë bindjen tuaj. Keni hequr nga skema persona me bindjen tuaj. Sistemi drejton njeriun, por në qoftë se juve mendoni që sistemi e drejton njeriun apo njeriu e drejton sistemin, kjo është fare e qartë. Zonja Xhafaj, një pyetje. Mund kemi pyetje konkrete, lutem shumë. Po jo të lutem, nuk kemi pse flasim për parime kur kemi raste konkrete. Në raste në këto 20.000 familje. Po pra, në raste në këto 20.000 familje, ta mbaroj aplikantë të cilët kanë hyrë, që janë 7.145 familje të përfshira. Ta mbaroj pak pyetjen, të lutem. Në rast se ka gabime në sistem. Teliti, jo, si familje, janë aplikantë. Në rast se ka qofte dhe gabime. Si jeni qep që do të rikuperohen, ta bëj pyetjen direkt. Zonja Spahiu, me familjet që mund të jetë gabuar, që janë në kushte ekstreme varfërie, çfarë do bëhet? Merret një hap i dytë? Padyshim që mendoj që janë parashikuar gjithë hapa që do ndërmeren, sepse përveç kësaj janë dhe $100 milion subvencione që janë për energji, ujë, për gjitha këto reformat që janë marrë. Po pra, po kur dalin nga sistemi, nuk i përfitojnë më ata këto. Po. Se dhe kjo është një pjesë tjetër pasaj që... Padyshim, dhe ne për këtë arsye e shpjeguam dhe në fillim që në qoftë se ka patur ndonjë abuzim ose ndonjë keqhedhje në sistem, të gjitha gjërat jo vetëm që do varen vetëm nga sistemi, po administratorët dhe punonësit social janë në terren për të verifikuar pikërisht këto familje që janë më të varfra. Dhe nuk do mbeten ato familjet e varfra, t'jeni të sigurt, po ato familjet aq të varfra sot po shfrytëzohen, po t'jeni të sigurt që kjo që po ndodh sot shumë shpejt dhe në qoftë se ka ndonjë gabim do korrigjohet, por kjo mënyrë e vlerësimit dhe e targetimit është një ndihmës shumë e madhe për të përkrahur ato njerëz që vuajnë me të vërtetë. Dhe edhe zotrinjt dhe zonja që është këtu e din shumë mirë që është mënyra e vetme kjo. Nuk ka rrugë tjetër, përveç faktit që ne duhet të mbështetemi te ky sistem, se nuk është sistem që e kemi për ai sistemi pikëzimit që diskuton. Mos i kthehemi sistemit. Po, ky sistemi këto pretendojnë që veprimi konkret ky është. Veprimi konkret do dalin në terren dhe do verifikojnë këto familje që janë më të varfrat. Po, patjetër. Siç është bërë në... Se akuzoni që gjithçka është bërë duke tejkaluar përcaktimet ligjore. Ja, them unë. Sepse kam vizituar familje në Tiranë. Familje të cilat ishin në ish fabrikën e qelqit në kombinat, duke shkuar për kombinat. Ishin 3 familje të cilat ishin në varfëri ekstreme dhe përpos kësaj, unë do të shtoja dhe një numër tjetër i cili është janë 20.000 familje të cilat janë përjashtuar nga ndihma ekonomike, janë dhe 8.000 familje të cilat jetojnë vetëm, pra nëna është krye familjare, dhe një ndër to ishte më e tmerrshmja, ku babai kishte vetë varur, ishte e thash dhe në parlament dhe do ta them sepse më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme, më ka marrë dhe para një jave, kishte shkuar në bashki për të marrë ndihmën ekonomike dhe më fliste në telefon duke qartë, tha nuk arrita ta përfitoj, jam e përjashtuar nga ndihma ekonomike, jetonte me 2 fëmijë, ishte vetëm, pa punë, 2 fëmijët ishin të keq ushqyer, sepse shikoja një zhvillim jo normal të atyre fëmijëve, dhe zonja Spahiu e di mirë çfarë ndodh nga keq ushqyerja, dhe nuk merrte as ndihmë ekonomike dhe as asistence që duhet merrte për fëmijët jetim. Autoriteti rajonal shëndetësor bën një studim pilot dhe janë administrata e cila është sot. Bën një studim pilot nga i cili del që 1 ndër 10 fëmijë janë të keq ushqyer. Bëhet përsëri një hulumtim tjetër dhe del që në shkolla në ato zona që ishin të keq ushqyer fëmijëve u binte fikët në shkollë. Një studim i Bankës Botërore del që 33% e popullsisë jetojnë nën minimumin jetik. Faktet që ne kemi janë që asnjë punonjës social s'ka shkuar apo asnjë specialist nuk ka shkuar që të shikojë gjendjen e tyre në terren për t'i përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Persona të tjerë kam zonjën e cila jeton me 3 fëmijë, njëri me sklerozë multiple. Përsëri zonja Spahiu e di sepse është mjeke dhe e di ç'do thotë të jetosh me diçka të tillë. Dhe përsëri nuk merr ndihmë ekonomike, është përjashtuar nga ndihma ekonomike. Nuk ka bukë të haj, Klodi. I kanë dhënë fqinjët për një javë, tani nuk ka më bukë të haj. Dhe nuk di se çfarë të bëj. Një zonjë tjetër në Peshkopi me 6 fëmijë më referon, është hequr nga ndihma ekonomike, është krye familjare. Qante dhe thoshte sonte do vetë vritem. Jam detyruar, kam folur me të para një jave sepse ishte pamundur ta mbaje
nuk mundej do të mbjetonte. A mundemi ne të kemi, unë dua të drejtohem dhe zonjës e cila është pjesë e administratës. Nuk kam asgjë me administratën. Por zonja duhet përfaqësoj qytetarët dhe mos flas në emër të Partisë Socialiste, por edhe aty ku Partia Socialiste ka problemet e veta, të thot po, kjo është e vërtet, sistemi është i korruptuar. Edhe këtë tjetrën, Klodi, në Rogozhin, Juli, edhe këtë tjetrën në Rogozhin, qytetar unë do t'i thoja në mjerim, thonin që na është bler vota. Dhe unë këtë dhe të tjerë qytetarë që ishin përjashtuar, thonin jemi përjashtuar vetëm për shkak të bindjeve politike. Dhe këto unë i kam të gjitha të faktuara. Dhe në 2014 është përgjysmuar numri i përfituesve dhe është rritur në pagesa. Faleminderit zonja Pampuri, faleminderit që ishit në studio. Ky ishte byroja për sonte, bashkë na jemi këtu. Mirupafshim.